3 javorë nuk ka të parashikuar projektin për kanabis, ndërkohë që cili është plani juaj për të përgatitur të sesion parlamentar dhe çështjet tjera që janë të ndërta. Kuvendi i Shqipërisë ka të paktën edhe 3 seanca të tjera plenare, datë 6, 13 dhe 20. Mjaftueshmërisht kohën dispozicion për komisionin, për gjegjës dhe ato për dhënë mendimi, edhe për vendimarrjen e seancës plenare për ta kaluar një ligj që unë vlerësoj që është një instrument i rëndësishëm për ekonominë e vendit dhe besoj që edhe në këtë rast do duhet që t'i shpëtojmë politizimit të çështjeve që kanë të bëjnë me ekonominë e vendit, sepse besoj që interesi publik dhe interesi kombëtar duhet të jetë mbi çdo interes të shkurtër politik të një formacioni caktuar apo të një partie caktuar. Dhe në këtë kënd vështrim, t'jeni sigur që ne do të respektojmë fjalë për fjalë rregulloren e kuvendit. Nëse do të jetë nevojshme për të përdorur dhe iniciativën e grupit ton parlamentar për përfshirjen në kalendar, atë do ta bëjmë në seancën e ardhshme, pra atë të ditës së njëjtë, në mënyrë që t'i hapim rrugë pra shqyrtimit në komisione dhe votimit në seancën e datës 20. Objektivi im dhe i yni është që ky ligj të kaloj në seancën e datës 20 dhe t'jeni sigur që do t'a respektojmë rregulloren. Kemi pritur, le themi, kushtin ose detyrimin që ka kuvendi për pjesën e konsultimit publik, pra dy javshin nga dita e mbritjes nga ana e qeverisë, dhe nga ky moment na lindë drejta për të kaluar në procedurë shqyrtimit ligjit. Balla, ka një parashikim për datën e 13 korrik, atë që ne e quajmë paketa antimeta, apo që e quajmë dekomunistizim. Ju e quajni antimeta, se unë nuk e quaj antimeta, unë e quaj paketa e despionizimit. Kemi emërtesa ndryshme. Ju ju shkon gjua ku ju dhem dhëmbi. Urdhro. Pyetja ime është, a i keni 84 vota që ju duhen për ligjin për dekriminalizimin, a keni konsensus me opozitën? Ose me një pjesë të opozitës? Tani pyetja që shtrohet është, a është dakord opinioni publik shqiptar që persona të caktuar të cilët kanë qenë pjesë organeve represive të diktaturës të vazhdojnë si zvaranik të riciklohen dhe madje të arrin deri në majat më të larta të shtetit shqiptar, personi që u that ka arritur të jetë presidenti i Republikës. Në rast se personi në fjalë vërtetohet pas procesit verifikimit, tashmë të qartësuar në aspektin ligjor, të ketë qenë një bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Dua dhe ju detyrohem ju në radhë parë dhe ndonjë kolege tjetër tuaj këtu, një shpjegim përse kuvendi ka marrë kaq shumë kohë, sepse keni bërë këtë pyetje shpeshherë. T'ju them të drejtën, qasja jonë ka qenë që kjo të mos ishte pjesë e debatit të zgjedhjeve vendore. Pra, nuk duhej përdorur ky si një diskutim gjatë zgjedhjeve për të lënë sa më shumë hapësirë që gjatë procesit të zgjedhjeve të ketë më shumë fokus te çështjet të tjera dhe kjo të mos ishte pjesë e debatit, shtuar këtu dhe faktin që kuvendi për shkak të angazhimit të deputetëve në fushat zgjedhore nuk mbajti mbledhjet të komisioneve apo të seancave. Dhe nga momenti i depozitimit fund korriku i vitit kaluar, me ju me të drejtë do thoni pse kuvendi ka marrë shumë kohë. Në fakt, ka qenë një kohë e nevojshme edhe për të konsultuar të gjitha praktikat më të mira. Dhe për ta konkluduar përgjigjen. Unë besoj që brenda kuvendit të Shqipërisë ka një majorancë për 84 vota për të kaluar një paketë të tillë. Pra, ashtu sikur kemi bërë me konsensus ligjin për dekriminalizimin, unë mendoj që ka një konsensus për tej madje 94 votave për të bërë gjithçka duhet që personat e lidhur me organet represive dhe në rastin fjalë me sigurimin e shtetit, të cilët me vullnet janë bërë pjesë e informuesve, bashkëpunëtorve, troç spionëve të sigurimit të shtetit, këta persona publiku t'i njohë
dhe natyrshëm, të paktën në kuvendin e Shqipërisë, në këshillat bashkiak, drejtues bashkive, këta persona të mos jenë, apo dhe kryetar partije politike, mendoj që këta duke i shërbyer sigurimit shtetit i punonin vetëm për një parti të caktuar politike, tani nuk mund të jenë kryetar partije dhe besoj që është një mas e përkohshme, duhet jetë një mas e përkohshme, këtë i takon komisionit të çështjeve ligjore që ta vlerësoj për sa, për 5, për 10 vjet, por është një mas që ne ja kemi detyrim të gjithë atyre që kanë vuajtur në kurriz merret e sigurimit të shtetit. Zoti Balla, kur jeni sigur që keni një majorancë prej 84 votash në parlament? Prej 94. Prej 94, pse nuk zgjidhni avokatin e popullit me që i keni vota? A, kjo është çështje tjetër. Kjo nuk ka të bëjë me, kjo nuk ka të bëjë me ekzistencën e një majorance që do që të pastroj politikën shqiptare nga spionët e sigurimit të shtetit. Këtu bëhet fjalë për gjetur një drejtues institucioni kushtetues me mjaft rëndësi, sigurisht është avokati i popullit. Kujtoj që në fund vitin e kaluar kemi pasur një përpjekje serioze për ta konkluduar këtë proces, nuk kemi arritur, sepse nuk ka pasur dakordsi. Këndvështrimi i Partisë Socialiste ka qenë tepër i qartë, ka thënë që ne nuk mund të notarizojmë çdo lloj kandidature që vjen nga partia demokratike, nga grupi parlamentar, zyrtar, që drejtohet nga Zoti Bardhi në kuvendin e Shqipërisë. Unë besoj e shpresoj që një ndër 15 kandidaturat që kanë shprehur interesin e tyre mund të kaloj për tej 3-5-tave të antarve të kuvendit. Thirrja ime në seancën e kaluar ka qenë që në ditën vim, prej nesër, jam në dispozicion për të ulur, ka marrë edhe autorizimin nga grupi ynë parlamentar në mënyrë që të ulemi, dhe të... A keni pasur një përgjigje nga se keni bërë të thirrje dhe javën e shkuar? Tani, ju e dini që me këtë shkretë opozite që kemi ne, komunikimi mbahet vetëm publik, se pastaj nëse nuk mbahet publik, ju filloni dhe filloni pastaj merrni edhe me takime nëpër ashensora, kështu që nuk i hyj këtë diskutim. Ju lutem të ruajmë seriozitetin e procesit. Nëse unë do të hyja në emra, do të paragjykoja edhe kandidatura si kjo që ju thoni, kështu që nuk duhet hyj në këtë kurs, se pastaj do të dëmtoja procesin. A do zgjidhet avokati i popullit në 7 orë? Unë dua që ta zgjidhim avokatin e popullit në 13 ose 20 korrik. Por realisht, pavarësisht dëshirave. Tani unë i arri ato që synoj, kështu që në kuptimin e në këtu, jo. Ajo që unë duhet ju them është që opozita duhet kuptoj që është në seriozitetin e institucionit kuvendit Shqipërisë që të mundsoj zgjedhjen e drejtuesit të këtij institucioni, pra të avokatit popullit, një institucion kushtetues që ne kemi thënë shumë qartë, i takon propozimi opozitës. Kjo është marrje përgjegjësie. Këta kur nuk marrin përgjegjësi për të propozuar, ka dhe një element tjetër. Pra, opozita duhet heqë dorë dhe nga një keq përdorim i asaj që thot ligji i posaçëm për avokatën e popullit edhe kushtetuta. Pra, është e vërtet që kërkon 3-5-tat, është e vërtet që 28 firma duhet mbështesin kandidaturën, por opozita nuk duhet shkoj për tej numrave që ka, dhe për 15 kandidatët, tu japi firmat 15 kandidatëve, a thua që opozita ka 420 deputet në kuvendin e Shqipërisë. Pra, kjo duhet jetë i gjëjë që ata duhet të tërhiqen nga kjo, dhe unë mendoj që mënyra më e mirë është ulemi, ti marim të 15 kandidaturët, natyrshëm që aty brënda atyre 15 kandidaturave nga ana jonë ka kandidatura që as nuk meritojnë të meren në diskutim, pra të përfshihen në diskutim, por në krahun tjetër ka kandidatura që meritojnë shumë respekt dhe që po ju a them ka kandidatura aty që mund të jetë avokati popullit i arqë. Zoti Balla, shoqëria civile gjithashtu edhe disa kryetarë të partisë të vogla kanë propozuar ndryshime kushtetuese për të ndryshuar sistemin zgjedhor dhe për të bërë ndryshime në është hapur Partia Socialiste për t'i parë këto propozime gjithmonë në shtator se tashmë s'ka më. Nuk kam asnjë koment për këtë çështje. Kuvendi i Shqipërisë ka një komision të posaçëm të reformës zgjedhore. Dhe që do duhet që
të gjithçka, çdo lloj propozimi kanalizohet përmes të komisionit. Ndryshimet kushtetuese nuk duhet kalojnë nga i komision, zoti Balla. Flasin, ata kanë propozuar ndryshime kushtetuese. Për çfarë kanë propozuar? Për reformë zgjedhore. Po shkon për tek të komisionit. Patjetër, nëse këto duhet kanalizohen përmes komisionit, pastaj ju dini që ndryshimet kushtetuese kanë një procedurë të posaçme. A është e hapur Partia Socialiste për të ndryshuar sistemin zgjedhor? Ne kemi një sistem, në vlerësimin tim, kemi një sistem zgjedhor shumë të mirë. E vërteta është që hapja listave ishte një hap tepër i rëndësishëm për një përfshirje më të madhe të qytetarëve në duke dhënë edhe një vot për formacionin politik, edhe një vot për përzgjedhur secili duan të jetë deputeti i tyre në Kuvendin e Shqipërisë. Në vlerësimin tim kemi një sistem zgjedhor të mirë. Ajo që do na duhet dhe për mua është duhet të jetë objektivi ynë kryesor, është përmbyllja e procesit të përfshirjes së qytetarëve që jetojnë jashtë territorit në zgjedhjet e vitit 2025. Pra, ky duhet të jetë objektivi. Pastaj interesat vogla se janë ca parti që unë studi e semrin, as shqiptarët nuk ua dinë emrin dhe këto partit vinë me propozime. Se ka propozuar zoti Mediu. Zoti Mediu më thoni në cilat zgjedhje nga zgjedhjet e fundit ka kandiduar me siklin e vet partisë. Flas në zgjedhjet e përgjithshme. Po propozimi që kanë ardhur i hap rrugë edhe 2013-ën, 2017-ën apo 2021. Kjo histori tani, më falni. Shiko, partitë politike, po pra po, partitë politike duhet mësohen që të garojnë më vete ato që quhen parti politike. E patë greshin. Kandiduan të gjitha partitë politike, ato parti politike që kaluan pragun hyn në parlamentin urdhëror. Do ta kam një pyetje. Pse u trohet qeveria shqiptare nga Open Balkan, duke referuar se çfarë fazë do ramë ditën e shtunë? Tani un e kam thënë, vazhdoj ta them që Ballkani i hapur është instrumenti më i mirë i implementimit në terren të parimeve të procesit të Berlinit. Kush ka studiuar sa do pak se çfarë nën kuptonin komunitetet europiane deri kur pas traktatit Maastrichtit u kaluam në atë që njohim sot Bashkimin Evropian. Të gjithë e dimë që Bashkimi Evropian ka në themelin e vet lëvizjen e lirë të mallrave, të njerëzve, të kapitaleve dhe e vërteta është si këtu pastaj zbres në një nivel tjetër si deputet që përfaqësoi zonën me prodhimin më të madh bujqësor në vend Myzeqen. Pyesni bujqit dhe fermerët të Myzeqes, cilët ja kanë parë hajrin historisë së Ballkanit hapur, sepse koha kur kamionat me domate, kastraveca, speca, patëllxhana e gjithçka tjetër mbajnë me orë nëpër kufi, kanë mbaruar një herë për gjithmonë. Pra mallrat shqiptar dhe e vërteta është që fal Ballkanit hapur, Shqipëria ka rregulluar bilancin tregtar me vendet në cilat para 10 vitesh e kishim raportin 1:10, pra një eksport shqiptar me 10 eksporte serbe në Shqipëri. Shihni si e keni sot raportin. 3 herë më mirë në favor të Shqipërisë. Dhe kjo është gjëja që dhe prandaj i them që Ballkani i hapur ja ka arritur qëllimin vet. E ka kthyer e para e ka kthyer Shqipërinë destinacionin më të rëndësishëm turizmit të Ballkanit perëndimor. Pra dhe ky është një fakt i pakundërshtueshëm dhe vërteta është që i kanë ndihmuar prodhuesit shqiptar që në kufi të mos kenë më pengesa byrokratike, por të prodhimet shqiptare, edhe ato që shkojnë përtej vendeve të Ballkanit perëndimor, të kalojnë me lehtësira. Dhe kur kemi arritur lëvizjet lirë të njerëzve, të mallrave dhe të kapitaleve, kemi arritur tre prej dimensioneve themelore për çfarë është dhe për çfarë synojmë ne të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Kështu që në këtë këndvështrim, fakti që kjo ka arritur suksesin, tashmë është fakt, duhet të shkojmë në i takon Bashkimit Evropian që të përshpejtojë pjesën tjetër. Dhe unë shpeshherë them që Bashkimi Evropian duhet shojë mundësinë se si vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë akses më njëherëshëm në ato që quhen fonde strukturore, të cilat apo fondet e koezionit social, të cilat janë domosdoshme, duke përshëndetur këtu përfshirjen e vendeve të Ballkanit Perëndimor në ato që quhet Digital Europe, një vendimarrje tepër e rëndësishme që u mor javën e kaluar, edhe pse këtu në ekranet tuaja kaloi pa ndonjë vëmendje të veçantë, por është një
do të thuaja një hap i rëndësishëm i asaj që gjithë e synojmë të Shqipërisë Europiane. Kam dhe një pyetje zot Balla. Kemi një liç presidenti që akoma është në zyrtarët e zyrës suaj, të Partisë Socialiste të grupit socialist. A është hapur Partia Socialiste sot duke u zhvendosur nga konteksti kur u zhbër gati ky liç, t'ia shtoi kompetencat presidentit? Ligji për institucionin e presidentit është një domosdoshmëri. Dhe kjo është diçka që e kemi thënë, natyrshëm që duhet kuptojmë që ka dhe një rallë çështjes. U mendoj që në shtator do duhet i rikthehemi, dhe ndoshta ju e dini që gjërat po nuk u depozituan si draft, nuk marrin kur rrudh, dhe u mendoj që ka ardhur koha që ta depozitojmë si draft dhe të marrim kohën e vet për diskutime. Për të shtuar kompetencat apo për t'ia hequr? Atë që fal. E para që ta ndajmë. Nuk bëhet fjalë për çështje kompetencash te ligji për institucionin e presidentit. Kompetencat janë në kushtetut për presidentin e Republikës. Ajo që duhet dhe ka një domosdoshmëri sot është një ligj për institucionin e presidentit për mënyrën e funksionimit të institucionit. Pra, në rast se ne kemi ligj për çdo institucion në Shqipëri, nuk kemi një ligj për institucionin e presidentit të Republikës që është një mangësi dhe që duhet ishte bërë që pas miratimit të kushtetutës në vitin 1998. Por, kjo është i diskutim që nuk më takon mua në kuptimin të asil, sepse për para jush është e vërtet, e kemi thënë këtë që duhet bërë, natyrshëm që punët kanë zënë njëra tjetërën, mendoj që ndër gjërat ose ndër çështjet, kur u të mbaj fjalën e parë hapse të sesionit të ardhshëm këtu, jeni sigur që do ta keni dhe ligjin për institucionin e presidentit si një prej prioriteteve, të cilat do duhet të adresohen në sesionin e ardhshëm, ku meqense ju nuk më pyetët, por meqense u bë pjesë e debatit sot mes meje dhe zonjës Tabaku në sallën e Kuvendit të Shqipërisë për paketën e reformës në drejtësi, pra bëhet fjalë për disa ndërhyrje të vogla që rrisin efektivitetin. Dhe mendoj që edhe këtu duhet dakordsi. Dakordësia e parë duhet me ata që janë mbështetësit kryesor të reformës, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por duhet një dakordësi me opozitën e cila ka të njëjtin orientim si ne euroatlantik. Ju e dini, unë për këtë çështje nuk flas kurrë me non gratat. Ju falenderoj dhe fund të mbarë.